Parashikimi i motit në RTS. Shikues të televizionit shqiptar, për shëndetje. Ndjekim kushtet atmosferike në vend dhe rajon duke analizuar formacionet barike në shkallë europiane. Presioni lart atmosferik po ushtron aktivitetin e tij në Europën verilindore duke influencuar stabilitet në gadishullin e Ballkanit, por edhe në territorin e Shqipërisë në fillimin e muajit tetor. Por vendi ynë sot u dominua nga kthjellime në zonën perëndimore, ndërsa në juglindje në orët e para të mëngjesit vijuan rreshtet e shiut izoluara. Gjatë ditës pati më dhime, por edhe vranësira. Temperaturat pësuan rënje në mëngjes në zonat malore 10-20, zona qëndrore 12-28, zonat bregdetare 15, maksimumi 26 gradë Celsius. Kosova për ditën e shtunë, moti do tjetë me kthjellime dhe prani të mjegullës në mëngjes. Temperaturat do të zbresin djeshëm 5-10 gradë në mëngjes, gjatë ditës 18, maksimumi 21 gradë. Ditën e shtunë, vendi ynë do të ndikohet nga hyrje masë vajrore të fresta kontinentale. Moti do tjetë me diell dhe vranësira të pakta në relievet malor. Përsa i përket temperaturave do të zbresi në mëngjes, ndërsa gjatë ditës do t'jenë me rritje graduale. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafika njërë. Europa nesër.